Dhe për të folur më gjatë për këto sankcione dhe shumë zhvillime tjera, kam kënaqësinë të kem pas shumë kohësh mungesë në studion time kolegu Muhamet Hajrullahu, redaktori Telegrafi. Muhamet, kënaqësi të kem sërish në studio. Çfarë të them tash unë? Përshëndetje thimi, më vjen mirë që po takohemi sërish. Muhamet, ndalim pa tek sankcionet, asgjëre, në fakt janë procedura ripërtëritje, për çfarë janë këto sankcione për të kuptuar edhe një herë? Po, realisht i bie që Kosova, qeveria Kosovës, institucionet të saj, vazhdojnë të jenë, le themi, sa i përket politikës jashtë në relacion me Rusinë dhe me vendet që i ka sankcionuar Perëndimi, pra Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara, Kosova është atë, sepse këto nuk janë sankcionet e para, ju e dini që në vazhdimësi Kosova i është bashkuar politikës jashtme të Bashkimit Evropian sa i përket sankcioneve ndaj Rusisë dhe atë se çfarë ka të bëjë me Ukrainën. Por këto masa është shumë interesant. Kosova po vendos sankcione ndaj Rusisë, po në të njëjtën kohë Kosova është në sankcione të Bashkimit Evropian. Po, kjo se këtu duhet të dilja, kjo është shumë e bukur. Po. Pra, jo, është pak e çuditshme, thimi, për shkakun që Kosova, pra, politika jashtme e Kosovës, sa i përket çështjeve që kanë të bëjnë me Rusinë dhe çështjeve që kanë të bëjnë edhe me Iranin, vazhdon të mbajë qëndrimin e njëjtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo me Bashkimin Evropian në këtë rast, por në anën tjetër vazhdon të ketë masa të Bashkimit Evropian, të cilat ende nuk po dihet se kur do të jetë fundi që do të largohen. Ne kemi parë disa deklarata, le themi, të kohëve të fundit, të zyrtarëve qeveritarë, të deputetëve të lëvizjeve vendosje, të cilët janë kritik për këto masa dhe kërkojnë madje të hiqen sa më shpejt, mirë po, në të njëjtën kohë, kemi edhe qëndrimet e Bashkimit Evropian, sidomos zëdhënësit Peter Stano, i cili nuk je pa fatë se kur këto masa do të hiqen ndaj Kosovës. Dhe unë mendoj që është e pa drejt, le themi, ndaj Kosovës, ndaj qytetarët Kosovës që këto masa të vazhdojnë, për faktin që masa të tila nuk vendosën fare kur ndaj Serbisë, për kundër faktit që prapasulmet në Bojnsk të vitit 2023, në shtatorit të vitit kaluar, qëndron njerë jo kryesori lisës serbe që ishte deri Sëvoni Radojqeq, e i cilin një kosesht këtë sonë nuk do të bënte me grupin e ti, po të mos kështë edhe përkrojë nga Serbia. Muhamet, duke qëndruar të sankcionet e BE-s ndaj Kosovës, çfarë thot politika në Kosovë? Pra si janë reagimet e politikës për vijimin e këtyre sankcioneve? Dhe çfarë përpjekje mund, nëse ka përpjekje për të bërë që të hiqen sankcionet?